Shkollat e reja në Tiran janë ndërtuar kudo me të njëjtin standart si në qendër ashtu edhe në periferi. Kështu u shpreh kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Velia gjatë një takimi me Tema Arsimin në shkollën Servet e Maçi. Vetëm në Pez kemi ndërtuar katër shkolla të reja, në Pez, në Pez Helmës, në Pez Dvogël, ë dhe edhe në pesë madhe. Kështu që në katër shkolla vetëm në një komunë që me taksat e veta nuk do të kishte bërë kur do të ato ato shkolla. Dhe një cilësi që ja ku jemi këtu sot. Mund ta themi me siguri që ndoshta ka një cilësi punimesh dhe më të mirë se shumica e apartamenteve tona? Them që po. Kreu i bashkisë tha se shumë shpejt edhe në disa prej zonave që janë urbanizuar së fundmi, si asti i Uku dhe Liçeni tha do të ndërtohen shkolla. Edhe pse ndërtuam shkollën e Re Bashkim tek qyteti i tek Ish Lavanteria, ka një nevoj të jashtëzakonshme për dy shkolla. Kështu që sapo po flisja me me Belindën përpara pak, zvend kryeministrin sapo kalojmë shpronësimin e dy hapësirave. Një hapësirë është i Spitali i Arabit. Ju kujtohet ajo me tullat kuqe që, që s'mbaroi kurrë në vitet 90, po do marrim këtë hapësirë deri dje braktisur dhe do marrim edhe një pjesë të oborit akademisë së policisë, që ka qenë ish parkingu i policisë ushtarake dhe një në njëra anë do jetë nëntëvjeçaria me parashkollore, në anën tjetër do jetë uh, gjimnazi. Velia ju përgjigje dhe akuzës o opozitës se shkollat e reja kushtojnë më shumë. Një nga kritikat thonë është janë shkollat shumë shtrejnëta. Pa edhe marim një logarinë, qofë se një shkollë, me që të përmënda shkollon Kennedy dhe nën Tereza në Kodër Kamës, është mbi 10.000 metra katrorë dhe kostoj e ndërtimin të Iran, kush është arkitekt e era është arkitekt e këtu, është 400-450. Qarta zi shkolla dë shkoj 4 milion, 4 milion për 1.500, 1.700 në Pra, ky parimi që shkollat ne do t'i bëjmë cilësi më tulët se sa shtëpit ku rrim vet, mua më duket fyse për për gjeneratën tjetër. Pra nëse kostoja e ndërtimit e kësaj shkolle, a mund të bëhen shkollat siç ston disa vulhumbur që mund të bëhen me 600000 po patjetër. Mund të bëjmë një kotec shumë elegant me atë shumë, por do vazhdojmë jo me dy turne, do shkojmë me katër turne. Nëse duan 10 10 10 .000, 10 .000 m3, të bëjmë shkolla 10000, 10500, 11000 metra katror dhe ky është çmimi cilësor i tregut, Uh, atere pa tjetër që do kënë këtë kosto. Gjëtë diskutimit me arsimtar dhe prinder, kërë e bashkjaku theksoj se nuk asë një taks të re arsimi për familjarët. Lajmi më i shpejt në celularin tëmë.